Rajan, Rajan. Aleikum selam Switzerland. How are you? Si jeni, si kaloni? Mirë se na erdhët. Bëni follow, bëni follow videove të mia dhe aty do ta shihni Irakun e bukur. Nga një këndvështrim edhe artistik, edhe modern, edhe fetar. Një kolorit që më ka befasu, se unë jam kam, kam qenë vetëm me, në Meke, në Medine, në Meshet të Iranit, në Qerbela, në Nexhef, po aty, po një pyetje Flori s'ka problem. Aty kom pa vetëm full pastërti islame. Ndërkaq këtu është një kolorit gjithashtu i mirë, human, njerëzor, por pak për te islamit. Lirim, po, faleminderit, kam u pun pendu, estagfirullah ve etubu ilejk.